ti gatë 2 ditë më parë nuk është një barometer. Por që detyra jonë është tani më të mendojmë për ndeshjen e Erzenit, çka realisht i gjithë fokusi shkon aty. Dhe duke qenë që gjithë fokusi shkon aty, djemët kanë bërë mirë gjatë procesit të këtyre 2 ditëve. Plus kemi edhe një stërvitje sot për të mbyllur. Edhe të për të parë gjëra se si do të qasemi në lojë. Ajo çka është pozitive dhe vlen për të theksuar është që atmosfera në skuadër është e mirë. Djemët po punojnë dhe ne si staf jemi të kënaqur nga kjo pjesë sepse na jep besim për të pasur një vazhdimësi në lojë dhe në rezultate. Profesor, si është situata e dëmtimeve që është me dietë dhe juç vuajnë nga Atëherë Juris nuk do të jetë nesër, sepse ka një rupturë të shkallës së dytë, biceps, femur, posterior, gjë që do mbaj larg, po themi deri para ndeshjes me Partizanin, duke parë edhe progresin. Ardit Krymi ka filluar stërvitje ndije me vrapime të lehta. Ndërsa Çeshmedev ka pasur temperatur dije dhe pardije, më falni, nuk është stërvitur me skuadrën. Dije ka hyrë me skuadrën, por nuk ka qenë në gjendjen e tij optimale më të mirë, të mundshme. Çka e ka penguar pak për të bërë gjërat në teren. Do të shikojmë edhe sot se si do të vlerësohet gjendja e tij edhe nga stafi mjekësor. Dhe pastaj ta mbaroj pak. Dhe pastaj do të vendosim se si do të procedojmë. Atëherë, për t'ju përgjigjur pyetjes së Ersinit, unë ju thash juve në javën e kaluar që të gjithë lojtarët do t'i nënshtrohen këtij procesi të kthimit mbrapa. Pra, ai e nisi nga stoli 45 minuta. Me shumë mundësi do të startoj nesër në Rogozhin, po që nuk mendoj që mund t'i ketë minutat e plota, edhe pse duhet parë gjendja e tij në fushë. Por besoj, sikur se ju thash edhe më përpara, në javën e parë që Ersini edhe të gjithë lojtarët janë, përsa ko janë të vllaznia, janë të rëndësishëm edhe të gjithë do kenë kohën e tyre, minutat e tyre, dikush do t'i ketë më tepër, ajo që mendojmë neve, por që, thash, për t'ju përgjigjur pyetjes të tuaj, po, Ersini mendoj që do të startoj pas nesër. Kuadrave të vogla në lojën e tij. Ajo që mendoj dhe realisht i kam thënë djeve është që ne duhet bëjmë mirë në çdo ndeshje. Fokusi është vetëm te ndeshja e radhës. Çka do të thotë që nesër kemi Erzenin përballë dhe edhe në dëshirën tonë, po edhe në fokusin tonë është që skuadra të bëjë mirë atje dhe të marrë maksimumin, që do thotë 3 pikësh. Ky është mentaliteti, ky është ajo çka duam të instalojmë në skuadër, ndërtimi i këti mentaliteti për të bërë dhe për të marrë maksimumin nga çdo ndeshje. Edhe besoj, sikur se e thash, duke nisur edhe nga nesër që është ndeshja e radhës. Ka pyetje tjera? Do të nëpërsh në sektorin tuaj çështja salas. Sa ka ndikuar? Ka ndikuar ndo pak në skuadër, penalizimin nga FIFA. Atëherë, duke menduar që do të vija këtu edhe besoj Gjergji mund të verifikoj e prisja këtë pyetje. Unë si njeri edhe si trajner nuk jam mësuar që bashkëpunëtorët e mi t'i hedh poshtë. Njerëzit me të cilët bashkëpunoj. Klubi për çështjen sala, edhe pse kjo është një çështje juridike që mua nuk më takon ta komentoj fare, po me që ma bëre pyetje po të them. Klubi për çështjen sala ka menduar pozitivisht, vazhdon të mendoj, ai është në një kontratë 3-vjeçare dhe është një lojtar i vllaznis. Për sa kohë është lojtar i vllaznis, është një lojtar shumë i mirë që ne kemi projeksionin për ta parë në pozitivitet për vitet e ardhshme. Ai ka një kontratë 3-vjeçare, edhe pse unë nuk e di ç'është një juridike,
mund të presupozohet që është gabuar në këtë drejtim, unë nuk mendoj që është gabuar, sepse për post pjesës sportive, a ishte edhe një djali shkëlqyer, është edhe një aset për klubin Vllaznia. Kështu që këtu mbyllet kjo çështje dhe do ju lutesha, edhe po ja u theksoj edhe një herë, unë nuk jam një njerëz që shes bashkëpunëtorët e mi, edhe këtu në këtë rast, quajeni si të duani, presidentin, drejtorin apo kudo qoftë. Edhe po ja them, edhe pse janë njerëzit më të afërt që un kam në klub, në të cilët bashkëpunojnë që në një punë mund të ketë edhe gabime, besoj, sepse ka kudo gabime, po që në këtë rast nuk quhet gabim fare, sepse thash, ai është një aset i klubit dhe klubi ka bër zgjedhjen më të mirë të mundshme. Faleminderit. Edhe në bazë presidenti Xhaferi ka deklaruar se në bazë të kërkesave të stafit teknik, me afrim e presidentit Sulmues Mërkatu mund të konsiderohet mbyllur. E konfirmoni edhe ju? Po se konfirmoj dot se duhet pres orën 00:00. Sepse mund të kemi edhe një prurje të re. Por pyetja është me vend edhe nuk ka këtu pse të por që po ju them ajo çka kemi dashur që edhe gjithë opinioni publik ka dashur të ketë një numër 10 në skuadër, ja ku i keni djalin, po e bën në mënyrë më të mirë të mundshme dhe kam besimin që do të vazhdoj ta bëj për sa kohë stërvitet mirë dhe do të ketë besimin ton edhe në vazhdim. Bruno ka qenë lojtari i fundit, nëse doni ndonjë informacion për të mund t'ja u jap. Është stërvitur në dy ditët e fundit me skuadrën ton, nuk është në gjendjen e tij optimale më të mirë të mundshme, por që ka gjërat pozitive që na pëlqejnë nga stërvitja, është lojtar zone, fleksibël aty, por që nuk bën punën e bekimit, kohën e presionit, pressingun e fort, lart që do të na duhet, edhe besoj të gjithë lojtarët në një strategji apo në një tjetër do t'i përdorin për klubin Vllaznia. Njerëzën që duket se kishte probleme të gjatë ditëve verës, por befasoi në javën e parë. Edhe një herë tjetër? Njerëzën që duket se kishte probleme gjatë ditëve verës, por befasoi në ilaçet. Po unë ju thash përpara Kuksit që ky kampionat nuk do të ketë skuadra të lehta sepse të gjithë skuadrat din të luajnë futboll. Din të organizohen shumë mirë, trajnerët në Shqipëri po punojnë shumë mirë. Kurset e kualifikimit që Federata Shqiptare e Futbollit, licencat që jep, të gjithë ndjekin një kalvar të madh trainingu tek i cili ata do t'i shërbejnë futbollit në vitet në vazhdim. Dhe kam një mesazh për gjithë trajnerët e rinj. Punoni sa më fort, sidomos ata shqiptar. Mos mendoni se paraja mund të jetë gjithçka, punoni sa më fort jetë e mundur dhe me ndershmëri, sepse e ardhmja e futbollit shqiptar në trajning është e ndritur. Kaq, pik. Edhe këtu besoj mbyllet çdo gjë nga deklarata tim të mia për sot. Personalisht ka fundit për përmeshjen e Erzenit Vllaznia ka pasur një sinjal një shumë pozitiv nga tifozëria. Shiaka se nga i vazhdis po klubi zyrtarisht. Gat, të lutem, kjo është një çështje që mua nuk më takon ta komentoj fare. Ti e di se çfarë kam hequr unë kur kam ardhur këtu. Bën me Omar me të gjithë që komentojnë, pastaj i bie domethënë me rravet e me grushta. A mendoni një ndeshje për play? Kjo është Atëre, për sa ko fusha e futbollit dhe kushtet e organizimit që Federata Shqiptare e Futbollit dhe Klubi Erzeni do të marri, unë besoj ka për qenë një ndeshje e qetë, në fushë edhe asgjë nuk do ndodhi, sikurse nuk ka ndodhur edhe më përpara. Kjo është e rëndësishme. Faleminderit.